Zgjidhjet shqiptare. Më 25 qershor 2017, ju do të zgjidhni me votën tuaj të lirë, të fshehtë, të barabartë dhe të drejtë për drejtë deputetët e Kuvendit të Shqipërisë. Qendrat e votimit hapen në orën 7 dhe mbyllen në orën 19. Pamundësia fizike nuk ju kufizon për të bërë zgjedhjen tuaj. Ju mund të kërkoni ndihmën e një familjari ose zgjedhësi tjetër që është në listën e zgjedhësve të qendrës tuaj të votimit. Zgjedhësi që ju ndihmon, plotësoni deklaratë përpara komisionit të qendrës së votimit, se do të votojë sipas udhëzimeve tuaja, nuk do të ndikojë në vendimin tuaj dhe nuk do të bëjë publike votën tuaj. Pavarësisht mungesës së shikimit, ju mund të lexoni fletën e votimit dhe të votoni vetë duke përdorur maskën me alfabetin Braille. Votoni. Është drejta juaj të zgjidhni.